Ne nuk patëm shumë kohë për ta biseduar ose për të menduar. Ata donin që ne të gjunjëzoheshim dhe të luteshim me ta. Pse jo? Pse të mos tregojmë se jemi të interesuar për atë që i shqetëson? Trajtimi i George Floydit në duart e policisë e Minneapolisit është i vështirë për të parë. Kush përtheu protesta pas vdekjes së tij, pamjet e oficerëve duke ulur në gjunjë ndihmuan në qetësimin e një kombi të tronditur. Në Manassas, Virginia, oficerët e policisë u gjunjëzuan vetëm një ditë pasi demonstrata në 30 maj u bë e hënshme. Sherifi Glenn Hill dhe zëvendësat e tij vepruan kështu kur protestuesit paqësor u tubuan në sallën e gjykatës së qarkut Prince William. Ajo që ndodhi në Minnesota sigurisht për mua ishte një tragjedi. Nuk duaj që dikush në profesionin tim të bëj diçka të tillë, sepse kjo reflekton te të gjithë ne. Një nga gjërat që duhet të bëjmë është të kujdesemi për njëri tjetrin. Nëse shihni një tjetër nga oficerët tuaj, një nga miqtë tuaj që po bën diçka, ndalojeni. Puna jonë si oficerë të zbatimit të ligjit nuk është të përshkallëzojmë një situatë. Ne u betuam për të shërbyer dhe mbrojtur, dhe për t'i shërbyer dhe mbrojtur të gjithë. Disa thonë se rasti Floyd tregon dështimin në trajnimin e oficerëve për të ndalur praktikat raciste, por veshtere Angel Tyson, e cila gjithashtu u ul në gjunjë, thot se ka më shumë për të mësuar. Unë mund të identifikoj fushat ku mund të rrisim ndërgjegjësimin kulturor, ku mund të orientojmë disa nga trajnimet tona. Mund të mos kem preardhjen tuaj, por jam e gatshme t'ju dëgjoj, jam e gatshme të mbaj një mendje të hapur. Jam e gatshme t'ju mbështes, ndërsa ushtroni të drejtat tuaja. Por përpjekjet për të krijuar besim mes policisë dhe njerëzve me ngjyrë nuk kanë dhënë fryt, thonë protestuesit. Gjunjëzimi është një gest i bukur, por ata duan drejtësi. Sasia e përvojave në komunitetin tonë përsa i përket diskriminimit racor në radhët e zyrtarëve të zbatimit të ligjit është e shumtë. Kemi njerëz që ndalohen vazhdimisht, vetëm sepse duken të dyshimt, nuk ka asnjë arsye ligjore për t'i ndalur. Edhe atëherë kur ndalohen, u gjen një arsye për t'ju vënë një gjobë ose për t'i futur në burg. Protestat dhe pandemia nuk shkojnë mirë së bashku, sidoqoftë këta aktivistë thonë se janë të gatshëm të rrezikojnë shëndetin e tyre në mënyrë që vdekja e Floydit të mos jetë kotë. Diçka duhet të ndryshoj, dikush duhet ta bëjë atë ndryshim, dhe nëse kjo do të thotë se duhet të sëmurem, do të sëmurem, do të shkoj në spital, do të kurohem dhe do të jem sërish këtu. Nuk ka asgjë më shumë që mund të bëj për këtë. Në fund të ditës, unë thjesht po përpiqem të sjell paqen. Njerëzit duan paqe. Në qarkun Prince William po dëgjohen lutjet e tyre. Bordi i qarkut po krijon një komision të ri për diversitetin kulturor, për të ekzaminuar marrëdhëniet racore. Dhe Sherifi Hill synon kontaktet me komunitetin dhe ndërmarrjen e veprimeve për të pasur gjestet e mira. Një nga gjërat që duhet të bëjmë, jo vetëm me të rinjt, por me të gjithë ata me të cilët merremi, ne duhet të tregojmë atyre dinjitet dhe respekt. Ndoshta duhet të kontaktojmë me komunitetin tonë dhe të njoftojmë ata se ne i mbrojmë, shërbejmë dhe kujdesemi edhe për ta. Yes, we protect and serve, but we also care about you too.